Mevlana Shaba, një prej djemve më të pëlqyer dhe të komentuar, Mevlana duket se është duke nisur një tjetër sport të ri në jetën e tij. Pas përfundimit të emisionit dhe sigurisht shumë i fokusuar në muzikë, për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Mevlana duket se po nxjerr në pa një tjetër pasion ose dëshirë të tijën. Mevlana ka nisur palestrën duke futur një foto në Instagram ka shkruajtur "Hajt për hajër", ndërkohë ajo që bie më shumë në sy është komenti i Arjan Konomit, opinionistit të emisionit të dashurisë. Bravo Mevlana që nisë palestrën, po nuk bëhet ashtu më kot. Duhet një instruktore të të mësoj ushtrimet se po këput mish. Do të flas unë me njërën që njo? Ka qënë ky komenti i Arianit duke nënkuptuar se ai është duke folur për Ledianën.